Komisari për negociata për zgjerim të bashkimit Europian, Johannes Hahn, të njëjtën vjen në Republikën e Maqedonisë, në kohën kur në vend u dhehiqen biseda për formimin e qeverisë pas zgjedhjeve parlamentare më 11 dhjetor të vitit të kaluar. Nga zyra e Hahnit konfirmuan se Eurokomisari do të jetë në Shkup në datën 9 të këtij muaji, që të marë pjesë në mbledhjen ministrore për kushtuar energjetikës në suazat të procesit 6 shtete perëndimore balkanike. Në agjendën e komisarit Hahn është të vinë në Shkup të njëjtën. Ai do të marë pjesë në mbledhjen ministrore të ministrave të punëve të jashtme dhe të energjetikës, ekonominë në suazat të procesit të 6 vendeve perëndimore balkanike. Ndërsa në marginat e kësaj mbledhje, ai do të mbajë takime bilaterale me të gjitha palët e prekura në vend, kumtuar nga kabineti i Hahnit. Arritja e Hahnit në Maqedoni vjen në periudhën kur në vend u dhehiqen biseda për formimin e qeverisë dhe nuk është përjashtuar njeriu i parë për zgjerim të bashkimit Europian të mundohet të ndihmojë në këtë pjesë.